Zbuloni një histori të pazakontë që lidh Lordin Byron dhe djalin e Lordit Paget në pasionin e tyre të pashuar për Shqipërinë. Si e shpreh aristokracia angleze adhurimin e tyre për këtë vend të mrekullueshëm? Lordi Byron dhe djali Lordit Paget, pra Georgi, tregojnë se si jo vetëm ndjejnë këtë pasion në fjalë, por e shfaqin atë në mënyra që bëjnë të ndriçme historinë dhe lidhjen e tyre me Shqipërinë. Përse Byroni blau një kostum shqiptar të zonës së jugut dhe u pozua në një pikturë dhe shkroi vargjet e famshme, ndërsa George Paget e veshi kostumin tradicional të aristokracisë shkodrane në studion Marubi dhe loboi për trojet shqiptare, çarqet diplomatike dhe politike angleze. Ky është një rrëfim që nxjerr në pa ngjashmëritë dhe dallimet e tyre në këtë kapitull të veçantë të historisë.